E, çka me fol tjetër, veç e prishim. Këto e bojmë pjesën e dytë, unë e kisha pas qef, do vica që i kam bo gati për sonte, se tha njoni mu kanë bo gajlet, si qëto salvetat e lakta. A ke po? Kur të nxjerr një, shtatë dalin. Një gajle me pos, shtatë copa i ki mas qasajna. Pja bën njoni, tha, ju dytë, tha, jeni binjaka, tha se ko këtë vesh njëjtë. Tha, që më del pekere, se po e të qi nonën edhe me frytë, me thonë, se polic, polic shikon ata. Këtë qa që i pitën kërë. Tha, jeni binjaka, tha se ko këtë vesh njëjtë, tha, që më del jashtë fry, se to ki pitë koke. Uh, Një, një motër medicinale pak si, po këtë ka konë bjondin. Tha, po boni gati, tha, me ta dhonë ineksionin, tha, në dorë. Pja bën ai pacienti, tha, doktoresh, tha, a bën bre në bëth, tha se, edhe ma mirë. Tha, ma nena e bojna, pa s'o problem, tha, po prit ta dhonë njerë ineksionin. Po, dhe. Tha sa je e madhe, tha 150 cm. Po e vogël koke, a sa je e ronë? Tha edhe ma e vogël. Tha 120. Kisha din kjo me numra të i bojë sopa, din? Se 150 cm është e vogël kështu për një femër, a din? E, për, e sa peshon? Tha edhe ma e vogël, sa 120. Ë Gruja, pja bën burri grus, gru, ku e kem shef, tha rakin. Tha që me ma qitë në në varë. Tha, prit të kqyri, tha burri jem, tha ku je pre. Tha, nuk mundesh me po, tha, është në gjakderdhje e mrenshme. E që të pi vinë rakia. Këto jem ketë të i përkthy prej anglishtës. Uh, Tha po thujnë që sot çdo i katërti mashkull është gej. Tha pi neve shokve, tha ma shumë të më pëlqen mentori, tha ai dyqysh po më duket, tha shumë i lezetshëm kështu, tha. A po merr vesh mentor që të Ej, gjithë e kom ngucë mentorin në përgjithësi kur i kallzoj vicat, ama që tash du m'ju gjujt cimës, arsimit. Vallaj në arthoni, Pja bën buri gru. Po vjen pi, pi jashtit, po jenë në shpi, tha, ta kum ble, tha një paracetamol. Tha, qa po më vynë, tha, sot më dhimt, sot më dhimt kryt. Që të të prita, deshë. Se gjithë të ja buaja, jo, la, se po më dhimt kryt, sot jetë, po më kryt. Tha, ta kum ble, tha, një paracetamol. Tha, jo, la, qa po më vynë, tha, sot më dhimt kryt. Që të të prita. A të lexoj edhe një ajo. Tha, o vlla, po ma gjenë, tha, një punë. Tha, qysh je me anglishtën? Tha, tha mirë, tha, i kom bo, tha, do kurse në online. Oke, tha, që po të pys një pyetje, tha, çka është welcome? Tha, është ai te pijit e dera që e qesin, a din... Tha, hajtë se flasim ma vonë, jam shirë telefonin, se çka mi gjetë puna atina, lëshkë.